unë mund të konsideroj një degradim të pushtetit në tërsi, pra të pushtetit qendror dhe ati lokal, si se shtrasti i bashkit Tiranës, dhe pa diskutim që nëse e shojmë si fenomen një përgjësi ka dhe opozita, si të jemi kretë qa, që këtë degradim në këtë përmasa ka ardhë kryesisht nga mungesa opozitës parit në këshillat bashkiak, pra ne kemi një pushtet të dhuruar dhe ata e kan pas i pronë dhe vetën, zullumi ka shku as është trash as shumë sa sot jemi përballë fakteve me një korrupsion galopan, në qoftë se do të kishim një opozit institucionale, edhe në këshillat të bashkiak, edhe në kuvendin e Shqipërisë, besoj që një pjesë e këtyre opozimeve do të ishin paranaluar, se në fund fundit, kjo është detyra e një opozitit, që qytetarët votojnë që të kontrollosh pushtetin, pavarësisht mekanizmave që ka përdorur Edi Rama, Rian Velia, për ta kamufluar, për ta blerë, për ta përjashtuar opozitën, por ne kemi gabimet tona. Pra, në këtë zamullohi të madhe institucionale, edhe kjo është një defekt. Por kjo nuk justifikon çfarë ka ndodhur sot, për faktin që unë kam qenë vetë ministër, edhe kryetar bashkiet, i kam provuar të dy këto poste. Askush nuk mund të hajnë asë dardha, asë fiqë, pas korrisit tim, që ose nuk du. Pra, këtë tërëm do të bjenë poshtë, përgjësi edhe ligjore, edhe politike, edhe morale, ka Edi Rama, ka edhe Rion Velia. Asë edhe një varë që tyre, për faktin që çdo institucion ka kontrolin e brendshëm, pra që i kontrolon, dhe unë e kam pas si moto, apo motivim personal që asë gjoba nuk lejoj të merreja nga kontroli i shtetit për varësit e mi. Nëse dikush kishte bërë një shkelje minimale, pa diskutim që ndëshkoj, edhe me largim nga pona. Që kjo është filtri i kontrolit që ka sot në institucionet tona. Ne kemi parë raportet e këleshes me miliona lek abuzime, vjedhje, shpërdërime, dhe kemi pas një sistem ndërgjësie të paralizuar i cili nuk ka reaguar. Pra edhe ty ka pas unë di një institucion që e një shumë mirë që e kam drejtuar për disa kohë si është Ministria e Shëndetësisë, që ministri i ka udhëruar edhe ato që bëjnë tendra, që i jepja kësaj kompanie dhe në qoftë se do të keni penalizime edhe me gjobë, do të paguaj gjobë atonë. Por zëllumi ishte as i madh që kalej për te gjobave, që disa sot janë edhe në arrestshpijet, pra i kanë prerapri këture vjedhjeve. Ministrat me arrogancën e tyre primitive, duke, pa diskutim që duke zbatuar edhe urdhat e kryeministrit. Që pse e mbron sot Edi Rama Beqen? Për faktin që në fund fundit ai është një viktimë e asaj skeme korruptive që Rama kishte borxhe dhe detyrime ndaj personazheve që e kishin mbështetur dhe i dha mundësinë nëpërmjet këtij viktim që t'i jepte. Dhe kjo është një prej arsyeve që ndryshe prej tjerëve që i shiti gjithë, këtë e man akoma në lojë.